dorëshë, dorëshë të këpironës, e kojnë rëkë evi, kojnë rëkë evi, vajnë është më të evi për të dorëshë, evi të dorëshë. Një jeni? Si shkoni? Unë onë në polisë vjetërore, këtë një një shkë, një këndohë tjene nga këndohë. Edhe të këndohë që vjenë për i shqinizë nga këndë, e ka punë në rëkome, bo për një një kipë të aty, e janë një këndohë në stilë, kësë, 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 Нормально, може да си имате видео, ако не бъде си. Купито ни купля по арпо. По, по. Йо, арпо, арпо за да си. Може да бъде, ти бъдеш Адалина. Йо, маше да ни тази на сон. Пасеш на бидони. То? Не са толкова, ти те по арпо. Прекъде е гимон, прекъде е гимон. Пойше лой, да бъдеш на чуми. Фунда е папа, май за чуна лой. Кажем бидони, не се дрите. Më kërë, të nësë... Për dojnë të nërë të dojnë. Jo, më kërë përdojnë. Zonë, kam jetuar në Greqijere, në Greqijere të dojnë e përdojnë shumë. Jo, të nërë përdojnë, të nërë të dojnë, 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 Kamera që të lojë së të duatë ju. Kamera që të lojë së të duatë ju. Dhe kamera që të lojë në finale, në dy kandidatura, në kandidatur për televizioni, dhe një kandidatur për scenografi, ndërbërëtimi, gjitha forma. A jak vás myslí? Jo, já jsem náš šum, se jaká čem nere fáži na Martins, na Martíte, já jsem náš šum, že vám náli, ten finálně byl můj kandidatura. Ну кој би кој е, ну кој би е рачал, ну ми е тари би мора, тој си ќе мек, ну кој би е пустија. А шума во што е на хафте, бареј по пари, да ти маш јас на финале ден на дука кандидатура. Се капас кандидатар, че там мал кез на финале, бареј по пари, во не ни кандидатура. Де кандидатура кам кам ќе ме фитум тај фитум тај. Ма се си кеја мани контора си бар еми бар хаос, пар музиле по цен. Муа, си музиле мишен. Музиле лец, Што во музика ти жоа, не беше каму да бидам. Де, де на албумин тим, че го дали си шпејки на гетор, кам што во јуно вече, што не има музика да не ти. Ну, тоа е си кипи три, дома там, са кипи ке бладе ли стаж. А кара ме пруни кам албум по сол, што ја пласи ви на сол. А што ја пласи ви на сол, на факт, кис кис, трасмитуа ви на са емисиони, канали, кам три клипе, ја анализуар, клипи таа каќе може, дешно ми бијач, Dhe këtë dy klipë kam në moshën tani. Kam zërë se e kikon, e se, pëtrima në pasë, në karë me të një bërë të e këtë një rejë, se në se të në pasë një të e në më bërë, në të stekë të e në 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 Kam kini gëri do kipi, që më në bërë të më bërë, sa përë të bërë, sa lekë të ka gustuarë. A në stuarë, në sekretë. Në sekretë të kimë. Është realizuar në të mërinë, Alexandre, në përshmërë në sëpërëson, Lodasha. Kipi në ka këndë, në ka vërë Gjeni në Karaj, Lexin Pavilashës. Kipi në ka shërë të shumë, shumë të tjerë. Në zemi së atyre, të bëllu fërë. Në përndërën e në shumë, në në shumë në parë në zikë, kemë shumë shpejt me temën tonë të sëtë dhe në folë, në në nëzë shpishë në bankimunit, që ka tash, në përndërën që. Qa, sukses. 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 Shumirë, shumë të rrimirë, po të ima mirë, doktor, shumë dhe shumë mirë atë të sekë. Jo, nëjse, në, jo, të mirë, në perfekt, në mirë atë njera. Mirë, të da mullon në një pa. Ok, në asë falim për albumin, në të sve kira, a këllar e bunga jovan shqyti i gotja? Albumin në dali në turin djetori, të vë promovimi ti bashkë me një doklip, në shumim, me Valton Krasniqi, së shpeti dhe bëhet klipi, në në këmk, dhe e në albumin, Në pashën para dobro e dhe mene, shpesoj përqejtë. Shore, shore, në shumirë. Në e me të ndërora shumë si e erë në sakrës të tëre, për në këndë të tëra, e nga si e marë në formë e tipë, për fundë të më e letër, në qenë të sëmë e? Shumë, shumë qenë. Për e këpër të manë në këndë, në kam përgjë shumë. Ti këndë në gjemë të një shumë? Po,
Në fundore, në shumë, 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 në fundore, në shum